Turpi më i madh mbi të gjitha, se unë- Turp. Po jo, është turp masiv, janë media tona që na tregojnë se sa Të shitura janë. transparente janë dhe sa po kujdesen për njerëzit që të marrin informacionin më të fundit në çdo moment. Edhe Zero. Një tallje bythe masive plak me me ne, me ne që i klikojmë, që ju japim buk, ne se ne paguajmë pagat e tyre, ore, mos kujtoni se paguajmë dhe ne jemi pjesëtar të atyre clickbaiteve që ne ham, që lexojmë, si e tha dhe Besi në një në një story që bëri që u nda Brikena me Marion, Me Mateon, ore, me mos, Mateon. mos ma ngatro Mateon. Më fal, e. Edhe plak merren me atë dhe nuk merren me një çështje që po të rriqet një qytetar të zvarr aty o plak se kjo Po po shiko, të nuk rriqet është zvarro. çështje aftësie, është puna që edhe ata i kanë eh, duart e lidhura në këtë pikë se ju Po çana ju çajnë- vërshojnë në gjobat pastaj kështu Po fort çana fare. çajnë veshët. Edhe po, frikacak janë edhe. Po pra, e mbyllë pra, lepur, E pusho. po mirë tash. Ore, po si e kaq i paturp, se kjo është fjala e fund kjo është E po gjëja janë, më e rëndësishme s'kan që çfarë po bëjnë, ndodh. janë. Si, si, Ore janë, ajo si gjëja nuk ka marrë e fund. raporton ti?